Shikoj ti. Po. Po. A votove? Po. Sigur mund. Për profesor doktor Sali Berishin. Çfarë prisni nga ky referendum? Nga ky referendum me hek qafet atë faqe të zez që bashkëpunën me Dinamën janë bashkë të dy. Pa më na thënë më shumë. Të dy janë bashkë. Ti si pra ata të dy pa herë. Mendoni se është zgjedhje për Partinë Demokratike Sali Berisha? U, pyetje diskutim. A kam thënë herën? Në Shqipëni erdhi Skënderbeu boni Besëlidhjen. Atje erdhi profesor doktor Sali Berisha me bë Besëlidhjen. Prit do bëj. Partia do marrë do bëj shumë më fort sa kanë. Sa të dëgjoj do të thonë. Çfarë thonë?